Mirë mbrëma të nderuar miq të emisionit Progres, kam knaqësinë që po takohemi edhe sonte ashtu si kur çdo të enjtë tjetër. Para se të filloj bisedën me të ftuarit për sonte, dua të falenderoj sponsorët e emisionit, të cilët janë Intergraf dhe Promoplast. Sonte do të bisedojmë për një temë e cila ka qenë aktuale kohët e fundit në komunën tonë, bëhet fjalë për agjendën e kartës sociale, një aktivitet i cili i ka bërë bashkë zyrtarët komunal të komunës dhe qytetarët e komunës së Ferizajt. Sonte kam të ftuar shefin e kabinetit të kryetarit zotëri Albion Sherifi dhe Minaveri Fejzullahu, qytetar e komunës sonë. Mirë se erdhët, të shumë knaqësi. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. E përmendat që ka qenë një aktivitet që ka kohë sa po përmendet, keni pas takime të shumta, ka qenë një agjendë kogja e ngjeshur brenda një agjende e cila ka për qëllim me i bë bashkë qytetarët dhe komunën në të mirën e komunitetit përgjithshëm. Na tregoni fillimisht pak nga erdhi ky projekt, nga nisi si ide. Ndër komuna e Ferizaj në vazhdimin e bashkëpunimeve që ka me aktorë të ndryshëm, qoftë shoqërisë civile, por edhe me institucionet të tjera, në këtë rast edhe me USAID-in Amerikane, kemi lidhur një marrëveshje, një kontratë bashkëpunimi për aktivitetin kontrata sociale, që parashë realizimin një varg aktivitetesh në kuadër të këtij projekti, pra kësaj marrëveshje, dhe me fokus të veçantë edhe në buxhetimin me pjesëmarrje, po ashtu edhe në përmirësimin, përkatësisht avancimin e mekanizmave për rritjen e pjesëmarrjes së qytetarëve në vendimarrje. Këto janë disa prej pikave kryesore mbi të cilën shtrihet pra aktiviteti kontrata sociale. Në kuadër saj ne kemi zhvilluar një mori tash e disa muaj, një mori aktivitetesh, përkatësisht takimesh përbashkët edhe me zyrtarët nga ana e USAID-it amerikan, po ashtu edhe me grupet e qytetarëve, grupet e përzgjedhura nga USAID-i amerikan këtë rast, por edhe me partneritetet me organizatat lokale këtu në nivelin lokal. Po ashtu ne kemi përzgjedhur disa prej nismave, përkatësisht kemi marrë propozime konkrete nga grupet e qytetarëve për projekte konkrete të cilat do të zbatohen gjatë këtij viti, pra do të nisë zbatimi tyre gjatë këtij viti për të shtrirë edhe vitin e ardhshëm. Për shkak se duhet ta rikujtojmë, pra që kjo marrëveshje bashkëpunimi vlen deri në tetorin e vitit 2025. Pra si tilla është një gamë gjëre veprimesh në kuadër të marrëveshjes që kemi me USAID-in amerikan në prapër aktivitetin kontrata sociale, që ka këto qëllime dhe për cilat risia ose ajo çfarë është e veçanta në kuadër të kësaj është që janë vetë qytetarët që përfshihen përmes kësaj kontrate në planifikimin buxhetor, jo se komuna e Ferizajt e kaluar nuk ka përfshirë grupet e qytetarëve, përkundrazi ne si qeverisje lokale vazhdueshëm kemi operuar me forma të ndryshme të qasjes ndaj qytetarëve për t'i përfshirë në procese vendimarrëse, qoftë duke shkuar në vendbanime të caktuara, përkatësisht duke ofruar sa më afër zonave ku mund të bëhet planifikimi buxhetor nga ana e qytetarëve. Ju e dini tashmë edhe si media lokale keni përcjellur vazhdueshëm aktivitetin e komunës, pra në aktivitetet që kemi zhvilluar për dëgjimet buxhetore në fshatra, në lokalitete të ndryshme, po ashtu kemi bërë edhe grupe të veçanta, takime me grupe të veçanta, grupe të interesit në kuadër të objekteve komunale. Në këtë rast në sallën e kuvendit janë zhvilluar një mori takimesh me grupe të interesit për të marrë dhe për të artikuluar zërin e qytetarëve në kuadër të projeksioneve buxhetore për vitet pasardhëse në komunën e Ferizajt. Kjo ndoshta një hyrje vogël, por e rëndësishme është që synimi parësor i aktivitetit kontrata sociale është përfshira më e madhe qytetarëve në vendimarrje, përkatësisht në buxhetimin të aktiviteteve të tyre. Zonja Minaveri, ju si u ndjet kur u bët pjesë një grupi që ka qenë kogja i madhë, kështu përka përfasusit e gjitha lëmive, ndoshta që një bë bashkë krejt për me arrit deri te finalizimi i kësaj agjende? Me qenë pjesë e kontratës sociale dhe me qenë pjesë e ekipës punuese të komunës edhe udhëhecës dhe tonë lokale, është privilegj, knaqësi, po edhe sfidë. Në tri sferat, sepse e shef për ofër përgjegjësinë që ata kanë, e shef për ofër ngarkesën për të arrit me finalizu një çështje caktune që kërkohet prej anës qytetarëve, e prek për ofër edhe ndinë edhe ti përgjegjësinë qytetare për me bën diçka të mirë për qytetin, sepse çdo herë na si qytetar e kemi atë ndjenjen, kërkem llogaridhënie prej institucioneve, po jo shumë herë e qesmi vete në pozitën e personave që janë përgjegjës për të ofru shërbime, për të ofru
finalizimet të punve që janë të mirën e qytetarëve. Për mu ishte shumë rëndësishme, ish një përvoj shumë e mirë, edhe ish një sfid në vete, për mi pranu përgjegjësitë. Bashkëpunimi mes zyrtarëve komunale dhe i qytetarëve ka qenë jashtëzakonisht shumë i hapun, shumë nivelin e pranushëm edhe shumë i ofërt në ato që e kemi pas një ndërveprem shumë njerëzor, një ndërveprem shumë të mirë. Qka ke bo e ka bo ma shumë sfiduse që e përmendet që ka qenë sfid bashkëpunimi? Sfid ka qenë me i përzgjedh prej shumë qështjeve që i kemi ngrit në diskutim, për mi përzgjedh edhe mi finalizu dy qështjet, që na vetë i kemi diskutu shumë kanë qenë, edhe mi përzgjedh vetëm dy që kanë pasë për mu finalizu edhe për mu financu mandej, ka qenë pak sfit sepse u dashke me dhonë argumente shumë të forta, cila duhet me qenë, cila duhet mu prioritizu, cila duhet ma pak e votune. Po gjithë shka ka qenë shumë transparente pionës të grupës punuese, si prej qytetarve edhe prej zyrtarve komunal, edhe kemi mri me një përfundim të pranushëm për të gjithë. Sa jemi të sfida, Albion, a ka qenë e vështirë, ndoshta kjo pjesëmarrja direkte e qytetarëve në një agjendë ose në një projekt të tillë ta quaj, ne e dim që ju jeni mësuar me marrë vendime, me bë projekte, me bë punë që janë të mirë në komunitetit, po me pjesëmarrjen direkte, sikur në këtë rast, nashta është njëri prej projekteve që është pak më ndryshe prej projekteve tjera që keni pas në komunë. Përkundrazi, unë nuk do ta quaj sfidues, ka qenë një kënaqësi e veçantë që të kemi një bashkëpunim kaq të afërt me grupet bashkëtarë, ne komunikojmë kaq të shpeshtë dhe kaq përmbajtësor për projekte dhe nisma të ndryshme me interes të publikut, me interes të qytetarëve. Siç e thatë, ne kemi zbatuar edhe në të kaluarën forma të ndryshme të konsultimit me publikun për projekte të ndryshme, por gjithsesi këto forma kaq të afërta, ky mekanizëm që e bën grupet e qytetarëve më të afërta edhe me institucionet, në këtë rast me institucionin e komunës së Ferizajt, ka prodhuar nisma dhe projekte konkrete. Po kështu, kjo kontrat, pra kontrata sociale, obligon komune Ferizaj që të përfshin kuadrë të investime e kapitalet një përqindje të caktuar të bugjetit për të bërë bugjetim me pjesëmarje, pra bugjetim i drejt për drejt nga anë qytetarëve, ku ata do të votojnë kauzën e tyre, do të votojnë projektin e tyre, që konsiderojnë që ka relevancën më të madhe për të realizuar në atë kohë, në mënyrë që ajo të përfshihet në kuadrë të bugjetit të përkatësisht planifikime bugjetore të komunës së Ferizajt. Pra, unë dua dhe përmes kanalit tuaj televiziv të shprej falënderimin e plot dhe të sinqert për gjithë bashkëpunimin që kemi pasur gjatë gjithë këtyre muajve, por edhe për gatishmërinë që shprehur vazhdueshëm për bashkëpunimet e ardhshme, pra që na presin kuadër të këtij aktiviteti me grupin e qytetarëve që të jetësojmë projektet në të bitë të qytetarëve. Kur përmendim projektet, më lejoni të bëj një ndarje këtu po ose një saktësim. Është fjala për dy projekte të votuara nga ana e qytetarëve, njëra që ka të bëjë me digitalizimin, përkatësisht vendosjen ose blerjen e aparatura, përkatësisht ekraneve të avancuara, teknologji e avancuar për shkollat e mesme në komunë e Ferizajt, e lokalizuar në gjimnazin Kuvendi Arbri dhe në shkollën e mjekësisë Elena Gjika, shkollën e mesme të mjekësisë, dhe projekti tjetër ka të bëjë me furnizimin me materiale didaktike, me materiale pune dhe pajisje edukative për personat me nevoje të veçanta, normalisht në shfrytëzim të vetë komunitetit, organizata komunitare, në këtë rast Hendikosit, që është gjithashtu partner në kuadër të këtij aktiviteti, e të cilat investime pranë këtë fushë të shërbimeve sociale do të rrisin edhe cilësisht ofrimin e shërbime për fëmijët, për personat me nevoje të veçanta që marrin shërbime pranë këtyre organizata. Pra janë dy projekte me veçanti e saj e tyre, njëra pra në fushën e arsimit që modernizon mësimdhënien, procesin arsimor në nivelin lokal, dhe synimi jonë është që të mos përfundojmë vetëm me këto dy shkolla dhe mos të ketë një numër limit vetëm për klasë saktuara, por kjo të zgjerohet si praktikë e mirë edhe në shkollat e tjera, pra duke përfshirë ciklin fillor varësisht nga mundësitë buxhetore që ka komuna Ferizajt përkatësisht drejtoria e arsimit, po kështu të vazhdojë edhe aspekti i mirëqenies sociale, pra me investime konkrete për organizatat komunitare që përfaqësojnë dhe ofrojnë shërbime për personat me nevoja të veçanta.
Pra ka qenë gjatë gjithë kësaj kohë bashkëpunimi ynë me qytetarët ka qenë vërtet një kënaqësi e madhe, për arsyen se kemi marrë të drejtë për drejta, kemi marrë të pastërta, të sinqerta dhe të konkrete propozimet e tyre sa i përket mirëqenies së qytetarëve, sa i përket fushave specifike dhe natyrisht këto në bazë të sistemit që ka dizajnuar, ka ideuar edhe USAID amerikan, janë votuar nga vetë qytetarët, pra ka pas një proces votimi për temat të ndryshme, ka qenë shumë e vështirë të lië ndoshta anash një projekt i caktuar, por që këto dy projekte kanë marrë votat më shumë të vota nga ana e qytetarëve pjesëmarrës në takimet që kemi pas konsultuese lidhur me këtë agjendë dhe ju e jeni dëshmitar se sfondi edhe unë është nënshkruar nga ana e kryetarit të komunës zotimi për realizimin e këtyre aktiviteteve por edhe mekanizmave të tjerë që kanë të bëjnë me rritjen e pjesëmarrjes së qytetarëve në vendimarrje. Duhet thënë edhe një fakt që komuna e Ferizajt vazhdueshëm ka investuar në forma të ndryshme sa i përket rritjes së pjesëmarrjes së qytetarëve në vendimarrje, përmenda konsultimet publike, përmenda gjithashtu edhe forma të ndryshme organizative për t'u qasur më lehtë qytetarët institucionit komunës, veprimtarisë komunale, por po kështu ne kemi bërë maksimumin ton edhe në përmirësimin e qasjes pa prezencën fizike të qytetarëve në institucionin. Këtë rast kam fjalën përmes platformave të ndryshme digjitale, qoftë edhe faqja e komunës me gjithë telashat që ka pasur, të cilat nuk janë nën kompetencat e komunave, pra janë veçfaqe që menaxhohen nga operator ekonomik të caktuar nga niveli qendror. Pra jemi munduar që me publikime të ndryshme, me takime të vazhdueshme me qytetarët të bëjmë institucionin e komunës pra derë të hapur për çdo kërkesë të qytetarëve dhe kjo është dëshmuar gjatë gjithë qeverisjes. Sekretarit të komunës Agimaliu, vlerësimet për cilat dhe ditëve të fundit jemi dëshmitar pra që janë marrë nga organizata që monitorojnë punën e komunave ku në mesin e 38 komunave të Republikës së Kosovës, komuna e Ferizajt e Prinë, pra është komunë e parë lidere sa i përket transparencës komunale. Dhe gjitha këto janë rezultat dhe jo e rastishmër për zgjedhja e komunës e Ferizajt për të realizuar këtë aktivitet, këtë agjendë, pra nga ana e USAID-ën Amerikan, janë këta tregu se është kjo qasje proaktive dhe kjo qasje pozitive, po e quaj që është zhvilluar nga ana e zyrtarve komunal në këtë fushë që ka prodhuar pra këtë rezultat duke pas një kontrat valide dhe një kontrat të pashkëputshme për shkak se si metodë dhe si mënyrë dhe të vazhdojmë të jetësojmë e qytetarët në mënyrë që të kemi një planifikim sa më të mirë të të armës së përbashkë. Sa jemi të kjo që e përmende se vetë se e ka nëshkruar kryetari, a djetë deri kur ose a keni për tashmë planifikime e kur do të nisën se realizuar i këto projekte, sigurisht ju interesojnë e qytetarve? Unë përmenda që këto aktivitetet e parapar në kuadrë të kontratës sociale vetë se kanë fituar të realizohen, pra vetë takimet, workshopet ose punëtorit e ndryshme që pëmbahen, janë aktivitetet e planifikuar në kuadrë të kontratës sociale, kurse projektet konkrete do të kalojë një fazë të prokurimit publik, për këtë ka përsi për pra është ndarë përgjësia në mes komunës Ferizajt dhe USAID-it Amerikan, do të bëhet filtrimi i nevojave që janë në kuadrë të projekte, po e quaj nevoja teknike infrastrukturore të ndryshme, ne tashme kemi të qartë se cilat janë projekte dhe qëfar do të investohet, pra vetëm duhet të organizohet tashme teknikisht dhe të procedohet në aspekt një prokurimit publik gjithë këto aktivitetet, që normalisht kanë edhe kohështrirën e tyre, pra ka një kohë të realizimit e tyre, ne jemi të vedishëm që do të marrë kohën e saj realizimi qoftë i blerjes e pajisjeve teknologjike për shkollat e mesme të komunës e Ferizajt, po ashtu edhe për furnizimin e organizatave komunitare në këtë rast të organizatën e ndikos me materialet didaktike, ka specifikat e saj, ka veçantit e saj, pra të cilat në kuadrë të prokurimit publik do të parashien dhe për cilën, si që përmenda më herët, pra ne kemi nënshua një kontrat dhe jemi të gatshëm dhe po zbatojmë ato që falen në obligimet e komunës e Ferizajt. Zonja Minavire, e përmendet më herët që ka qenë sfiduse për caktimje në këto dy projekte që i përmendi edhe Albioni. Na tregoni cilat kanë qenë kërkesa tjera, ndoshta qytetarëve që keni qenë mandje edhe në dilema cilin ta votojmë, cilin jo? Ka pas shumë kërkesa dhe ishen gjitha të kërkushme prej anës i qytetarëve. Ka pas aktivitete ndryshme që kanë ngritë si çështje për rregullimet e bibliotekave ndryshme ose parqeve ndryshme, po kur kemi diskutuar në thellësi edhe nevojat më specifike të qytetarëve, edhe për me realizu, për me
arrit me mbushat bëshllokun në ato fusha, ka qenë votimi ai që kanë nxjerrë në paqe këto dy aktivitete, dy projekte janë dalë më të votuar prej anës tonë si qytetar, që kemi pas drejtën vetëm qytetarët të votojnë. Edhe janë dy projektet që besoj që janë më mirë të zgjedhura prej anës qytetarëve. Nevojat çdo herë janë thash të mëdha. Edhe për atë, edhe në fillim e ceka që është sfiduese mu vunë lëkurën i dikuj tjetër, kur është me vendosë cila është ma prioritet se tjetra. Për këtë e thash që ka qenë sfiduese me qenë në barën e njerëzve prej institucionet që na kërkojnë a logari dhanja. Edhe kërkojmë çdo herë pse nuk e batë këtë gja, pse su realizu kjo punë, pse u realizu kjo punë. Po, kur jemi na si qytetarë, direkt në votem edhe i shofëm e mandej i peshojmë, është ajo sfidë është, për me bo matë mire në mundshme në momentin e caktun. Nga këndi qytetarës, po edhe si përfaqësues sekret qytetarëve që keni bërë pjesë në këtë projekt, sa është rëndësishme që me pas edhe në të ardhmen të tila organizimet të cilat sigurisht se do të nxjerrin në pa projekte të ndryshme në të mirën e gjithë qytetarëve të qytetit tonë, apo do shta nesër edhe të qyteteve tjera të Kosovës? Është rëndësishme shumë, po unë qka kësha dosh me bëhë apel është të qytetarët, që mu përgjigjë në thirjet publike, mu përgjigjë në ftesat kur kemi prej niveleve lokale ose qëndrore si grupe të qytetarëve, që t'jemi monitorus të vazhdushëm edhe t'jemi bashkëpunus në proceset e caktune. Sepse ne në fond vetëm e kërkojmë llogaridhënien. Por asniherë nuk jemi ata që pëmarrëmi si barë edhe si qytetar që na takon edhe me legjë. T'jemi ma bashkëpunus, t'jemi kërkus, t'jemi drejt edhe t'avum vetën në peshen tjetër. T'avum në vetën në pozitën tjetër. Sepse angazhimi qytetar çdo kohë në botë funksionon. Edhe çdo kohë në botë qytetarët prej kohës të vet lirë e ndajnë një pjesë për institucionet, për projekte të ndryshme ose për aktivitete të ndryshme. Kurse të na është pak ndoshta një mungesë që peshof pak si të theksune këtë mos angazhimin qytetar karshi aktiviteteve. Është e nevojshme, definitivisht është e nevojshme. Do të lidhem pak me këtë angazhimin qytetar, se ne i përcjellim edhe tubimet edhe mbledhjet dhe thirrjet publike, kështu si televizion, edhe Albion pikrisht për këtë duat pys nga këndit tash i komunës, i udhëhecve, sa është ndoshta kjo e fështirë ose sfiduset një të nkohë, sepse konsultimet publike, thirjet publike ose edhe tubimet publike në përgjithësi janë edhe të obligushme me leqë, po të një të nkohë vetë mungesa e qytetarëve të regon për interesimin e tyre karshi vendimeve që merë qeveria. Pikrisht nismat e tila, pra si aktiviteti kontrata sociale, por edhe ato që vazhdushëm kemi zbatuar ne edhe me partner të ndryshme, organizatat të ndryshme, për shoqërisë civile i synojmë pra që të rrisim pjesëmarrjen e qytetarëve në vendimarrje. Mos harrojmë që kjo është një problematikë e gjithë vendit, pra e gjithë shoqërisë sonë, në gjitha komunat dhe në gjitha institucionet përballen me një mungesë po e quajtë të pjesëmarrës së qytetarëve në vendimarrje, apo siç tha zonja Vizullau, pra në takimet publike, në bisedat që zhvillohen për projekte të ndryshme, planifikime të sarmës për një projekt, për një rrugë caktuar, apo për një investim tjetër kapital. Pra kjo është një sfidë e gjithë shoqërisë sonë dhe gjithë institucioneve, e qofshin lokale, e qofshin qendrore, por që në komunë e Ferizajt është lajmi mirë, pra që vite fundi kemi një shtim të numrit të qytetarëve pjesëmarrës në diskutimet publike. Kjo faktohet edhe me dokumentet që janë pjesë e vlerësimit përkatësisht të ngjarje që vlerësohen në kuadër të performancës komunale, siç është pra sistemi menaxhimit të performancës komunale që vlerësohet nga ana MAPL-s për çdo vit, pra komuna e Ferizaj, dhe aty raportohen me shifra të sakta pjesëmarrjet e qytetarëve dhe sa është edhe krahas pra numrit të takime publike që zhvillohen nga ana e komunës
këtë rast komunës Ferizajt. Pra kemi një trend të rritjes e qytetarëve në vendimarrje, kjo natyrisht edhe me specifikimin e temave për cilën marrim pjesë, por që natyrisht shumë ne jemi të vetëdijshëm edhe për sfidat në këtë drejtim, kryesisht jemi munduar që ti përshtatemi, pra edhe orareve të ndryshme, për shkak se ju e dini që shumica e dëgjimeve, përkatësisht takimeve publike zhvillohen në orët e para të mëngjesit, në këtë rast kam fjalën për orën 10, orën 11, që ndoshta nuk është një orar i përshtatshëm për një pjesë të madhe të qytetarëve që kanë ose zhvillojnë veprimtari pune, pra në ato orare dhe kanë të pamundshme që të jenë pjesë e diskutimeve publike. Për këtë arsye ne, siç përmenda edhe më herët, ju kemi ofruar edhe në vendbanimet e tyre, pra edhe në oraret e pasdites. Pra në orare të ndryshme kemi qenë fleksibil në këtë pikpamje që qytetarët të mund të marrin pjesë në temat caktuara, në diskutimet caktuara për projektet caktuara që janë zhvilluar dhe si tilla pra kanë arritur një sukses. Për këtë po rrithë kësaj janë matjet nga ana e MAPL-së për këtë performancë komunale që tregojnë pra një. Natyrisht ne nuk kemi të vetmjaftueshëm pra me numrin, me këtë arritje, me këtë synim pra që kemi vënë para vetës, ne do të vazhdojmë synojmë pra që të kemi një pjesëmarrje edhe më të lartë të qytetarëve në vendimarrje. Kur them në vendimarrje, kam fjalën për organizimet ku është i ftuar qytetari, pikërisht edhe përmes kësaj agjende, përkatësisht aktivitetit kontrata sociale. Ky është synimi pra që të bëhen dizajnimet veçanta, të bëhen ftesat veçanta, të preken grupet të caktuara tepër specifike për atë qytetarëve që të jenë pjesë e procesit planifikues në kuadër të komunës së Ferizajt. Kjo është e gjitha çfarë mund të bëjë institucioni i komunës, prirë pra edhe nga ana e kryetarit të komunës, këtë rast që ka qenë dhe mbetet, kryetari Aliu, pra ka qenë dhe mbetet në ballë të gjithë një procesi kaq transparent të vlerësuar, pra edhe nga institucionet qeveritare, por edhe institucionet jo qeveritare, pra në nivelin lokal dhe ato qendror, matje, vlerësime këto që flasin që komuna e Ferizajt është një komunë me trend pozitiv, edhe në pikpamje pra të rritjes së pjesëmarrjes së qytetarëve në vendimarrje, por që natyrshëm ne do të provojmë dhe do të bëjmë gjithë çfarë është e mundshme kuadër kapacitetit komunal që të rrisim këtë pjesëmarrje në mënyrë që të ketë një gjithë përfshirje edhe më të madhe pra në këto procese. Mund ta them pra që e gjithë skema apo e quaj ashtu njoftuese e qytetarëve, ne vazhdueshëm bëjmë publikime, qoftë në rrjetet sociale ku qasja e qytetarëve është më e lehtë pra tek informacioni, qoftë përmes faqes së komunës, po ashtu ne kemi edhe mekanizma të tjerë, siç është për shembull janë kryetarët e fshatrave dhe zonave urbane që për cilën dua të shpreh falënderimin tim dhe të institucionit komunës këtë rast për bashkëpunimin e shkëlqyeshëm që kemi pasur vazhdueshëm gjatë gjithë këtyre viteve, pra që janë përgjigjur ftesave tona, janë përgjigjur thirrjeve publike për të diskutuar projekte, investime të ndryshme që synohen pra të realizohen në komunë e Ferizajt, pra ka një mirë funksionim të mekanizmave institucional, po quaj, por edhe bashkëpunimit me organizata jo qeveritare, që ka rritur pjesëmarrjen e qytetarëve në vendimarrje. Natyrisht, siç po e theksej për çatën herë, ne nuk duhet të vetë mjaftohemi me këtë, por që duhet të aspirojmë edhe për më shumë, pra që të ketë një përfshirje më të madhe të qytetarëve, që edhe projektet të jenë sa më të konsultuara pra gjerësisht me qytetarët. Para se ta përfundojmë bisedën, a keni ndonjë mesazh ose porositje që doni të përcjellni qytetarëve nga emisioni Progres për të bërë pjesë aktive e aktiviteteve dhe projekteve që ju bashkë me gjithë grupin punues do të realizoni tutje? Mesazhi ynë edhe si institucioni i komunës e Ferizajt është që qytetarët pra të marrin pjesë më shumë në diskutimet publike që organizohen, ditëve tashme, javëve tashme, ne do të kemi diskutimet publike për kornizën afatmesme buxhetore, ku presim një pjesëmarrje të rritur, pra të shtuar të qytetarëve në këto diskutime, për shkak se planifikohet investimet për një fazë më afatgjate, pra korniza afatmesme buxhetore është një kornizë që përfshin pra një periudhë kohore më të gjatë se sa një vit, pra të planifikimeve të hershme po e quaj ashtu buxhetore, për cilat do të bëhen investime nga ana e komunës së Ferizajt. Dëshmia që ka ofruar deri tash qeverisja Aliu, qeverisja kryetarit të komunës Agim Aliu, pra ka qenë një dëshmi e cila flet se kjo qeverisje ka bashkëqeverisur me qytetarët vazhdueshëm dhe për këtë përmenda dhe vlerësimet e ditëve të fundit të bërë nga organizatat të ndryshme, në këtë rast edhe organizata
përkatësisht Instituti i Kosovës, Instituti Kosovari Demokracisë, pra kemi vlerësime të tilla që janë dëshmi që kjo qeverisje bashkëqeverisje me qytetarët dhe bashkëqeverisja me qytetarët mund të bëhet në mënyrën më të mirë, pra duke qenë vetë pjesë e vendimarrjes, duke qenë zë i artikuluar, pse edhe zë kritik në ato ku ka mundësi pra të përmirësohen defektet eventuale në veprimtarinë e përditshme që zhvillon komuna e Ferizajt, por edhe duke ofruar edhe alternativa, duke ofruar propozime konkrete në kuadër të mundësive përkatësisht limiteve, kufizimeve buxhetore që ka komuna e Ferizajt për planifikimet e së ardhmes. Pra një qytetari aktive e bën një shoqëri më të shëndosh, e bën një institucion publik më të shëndetshëm, e bën më të përgjegjshëm në kuptimin e shpenzimit të parasë publike, por pse jo dhe ndërton projeksionet për të ardhmen, pra projekte të qëndrueshme, ka një qëndrueshmëri pra të së ardhmes sa i përket investimeve në interesin e përgjegjshëm qytetar. Pra, domosdoja, këtë e them jo vetëm në cilësinë e zyrtarit komunal, por e them edhe si qytetar, pra është domosdoshme që në kohët moderne qytetarit të jetë pjesë rrjedhëse dhe pjesë pandashme e gjithë qeverisjeve në kuptimin e mendimit, në kuptimin e kontributit të tij apo të saj përmes pjesëmarrjes në këto organizime komunale në mënyrë që ardhmja e përbashkët tonë, e personale, e familjes, e shoqërisë, e rrethit, e lagjës pra të ndryshoj. Dhe ne, siç përmenda më herët, kemi zbatuar disa prej këtyre koordinimeve edhe me kryetarët e zonave urbane dhe kryetarët e fshatrave, pra që të bëhen planifikime specifike për fshatra, për gjithë qytetin, por edhe për zonat caktuara urbane, ku secili ka pas mundësinë pra që të ofrojë atë çfarë është propozimi i tij konkret që do t'ja përmirësonte cilësisht jetën pra familjes së tij. Kur them familjes, kam fjalën rrethit të tij aty ku jeton, pra përmes një nevojë infrastrukturore apo ndërtimit një parku, por edhe gjithë lagjës. Pra është jetike, është tetë e rëndësishme që qytetarët të jenë pjesë vendimarrës që kështu bashkarisht ta organizojmë, ta planifikojmë të armën e përbashkët një armë më të mirë, më të qëndrueshme për gjithë ne. Apeli jem për qytetarët e Ferizajt është të jemi më me një pjesëmarrje më të madhe, si ndëgjime publike, si në ftesat kur kemi për interese ose prej organizatave, prej nivellit komunal, prej shoqërive të ndryshme. Sepse, duke i pa nga afër nevojat më smiri që i ndjen qytetari, edhe specifikat që dalin prej anës qytetarëve, çdo herë janë në komunitet. Edhe realizimet edhe projektet më të mira që mund me dalin prej anës së qytetarëve, pa përjashtuar që nivelli lokal e ban më të mira në mundshme. Për me qenë qytetarë aktive dhe qytetarë të ndërgjeshme, çdo herë duhet me qenë edhe vetë kritik prej anës sonë. Sa jemi na të dhanë si qytetarë për qytetarinë aktive. Qytetarinë aktive muj me fillu duke u inicuar për një parregullësi më të vogël, deri tek ato problemet majetike që na sfidojnë çdo ditë. Qytetaria aktive është prej një kujdesit shumë temt në lagje ku unë jetaj, për një shqetësim, një njoftim në nivel lokal ose në institucionet përkatëse për një parregullësi. Qytetaria aktive është që ti me bashkë ndje sikur me qenë një udhëhec i një institucionit caktun për me pas një rregullsi në pjesën ku je edhe për me bërë jetën sa më të lehtë qytetarëve për rreth. Qytetari aktive kemi nevojë që të fuqizohemi, të kemi nevojë që të bashkë ndjejmë për me bërë më të mirën për qytetin tonë. Qyteti i Ferizajit në vitet e fundit ka lulzu. Ajo që ka unë kërkoj prej qytetarëve është që këtë lulzim të vazhdojmë, të jemi qytetarë më aktiv, të jemi qytetarë që debatojmë, të jemi qytetarë që kemi kërkesa prej pushtetit lokal, edhe të bëhet më e mira e mundshme. Këtë muj me bëna si qytetarë, muj me adalë si Ferizajas. Unë duat ju falenderoj shumë të dyve që ishit sonte në Progres, në shpresën që do të keni sukses në realizim të kësaj karte sociale dhe të gjithë qytetarët pa dallim të përfitojmë sigurisht. Faleminderit. Faleminderit. Shikues të dashur, faleminderit shumë edhe juve për vëmendjen. Ju lë takim të ardhmen natën e mirë.